ministeritash. Si e që më rritë në kanë rena, kanë mashtru, shumë si puna jote sot. Nuk e kje kusimit në dhush një lëpë, e të përsi edhe në shpejtë tona. E di shfar burra shqimi ne, nuk kemi ardhë me dinamit, nuk kemi ardhë me bomba se të shkatrojme. Ne jemi minatorët, i kemi dhënë laudi i vendit tonë, e kemi pajis me të gjitha përmirat e kodë. Ne u bomë superiorë në Balkan me forcat e minatorëve. U furnizu Shqipëria to për bomba, raketa, problem, për Balkanit, me gromit tanë, u burlu, u trimlu. Sot nga hodhët e tisa aparami e pësën për bjetet, 100 euro. Si thua, kriministë? 100 euro? Turpi botës për a botës është, ku shtë të djojnë? Moshë për të dëmëro, harrojë, pje! Europa këtë lafin tim të gjurë, jo të tani, harrojë! Bravo! Po e në Europë në këta rruga? Po e në Europë Je them kur ministri i Shqipërisë më janë nëse është i tillë, nëse është i Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe minatorëve. Ne ulet ato të bëjmë mbledhje urgjente me qindën ministra të vendosë për statusin e minatorëve, pasi është kaq i domosdoshëm dhe nuk ban mamu i pilafi. Bon me minatorët, keni vjell, keni mashtruar. Nuk duam më mashtrime. Je them ministrin e financave, ne ulet të indeksojë pensionet e minatorëve dhe të mbash Shqipërisë. Pasi është puna dishtë po indikësimin e pensionet minatorve. Je dhe ministrit financave, nuk është problemi jonë, efekti financiar. Efekti financiar në qësë është ministrit financave, është i ati.